Se thu që e martu me, thash, po una du të me bërti çdo ditë që jam e martu me këtu. What the hell? Që të thëmë blajot? Po sa është nevoja me në nuk jena këtu, pse bojmë lojna, a ditë si është puna, unë kur e kam po prej ashtë, gjithë nuk kam vënë si afruen këta njerës ka të shumë. Nuk e kam, a ditë po kur je këtu, realisht jena po si familje, maj nuk e disi me të shpigu, që e mëtë një dhe du me full me tonë një ka një, me pytësi janë, mi përqafu, a ditë bon të aman si familje. Për zotën, më, nuk e di. Unë gjithë dhe për zotën pa dalem një gjithë dash. Imagina për 7 dit, imagina me nejtë njëri 3 muaj. Imagina, wa, vetëm 7 dit kemi? Oh my god, si kur ju kam njofë se 100 vjeshtë. Prishe këtë princë kafe.